gjashtë, bashkimi evropian dhe shtetet e bashkuara të Amerikës të dalin që në fillim me instrumente të detajzuara dhe afate kohore që listojnë benefitet nga angazhimi i sinqert i palëve në tejkalimin e barrierave tregtare, ekonomike dhe politike. Mekanizmat për evidentimin dhe adresimin preciz të mospërmbushjes eventuale të detyrimeve nga palët dhe po ashtu me listimin e konsekuencave për palën jo bashkëpunuese në proces. Dhe pika e fundit, 7. Rivlerësimi i këtij vendimi varet nga rezultatet që ai prodhon në arritjen e këtyre objektiveve. Reciprociteti i plot tregtar ekonomik dhe politik instalet qershoret.